si më të parë mundësi që kryua, nuk falje. Ja një top i gjatë për mban e ul mirë mba, godet, barazon, Christian mba. Partizani bëtgajt Cara, godet, gol. Qënon, Tedi Cara, një përmbysje spektakolare. Zekoli, holdi tashmë, krosi bukuri fort, gol. Qënon, Partizani, sërish, me anë të gratë majtë nako në qendër, godet, gol. Qënon, Partizani, edhe golin e katërt. Çikani, gjithmonë çikani, Zekoli djathtë, shumë bukur. Zekoli e kalon. Shënojmë edhe golin e 5. Djathtë. Në qendër Zekoli. Kombinim të bukur, ja një moment i rrezikshëm. Shënon sërish. Nako. Kalon topin në rjetën e Luzit, duke çuar në stadin 6-1.